Pas aksidentit tragjik të Velipojës ku humbën jetën 4 të rinj, 2 shqiptar dhe 2 italian, kanë reaguar autoritetet shtetërore. Policia e Shkodrës ka vendosur goma dhe zhavor në vendin ku makina tip BMW doli nga rruga dhe ra në kanalin 3 metra të thellë të hidrovorit në Vilun. Sipas njoftimit të mëhershëm të policisë, vetëm 2 muaj më parë në një aksident që cilësohet identik, humbi jetën një tjetër person. Efektivët e Shkodrës thonë se kjo pjesë rrugë është e paasfaltuar dhe e pandriçuar, ndaj kanë ndërhyrë duke vendosur shenja paralajmëruese. Ndërkohë që në vendin ku ndodhi aksidenti është dhe një kthese fort. Në orët e para të 2 gushtit, mjeti kulltonin Besmir Kola 29 vjeç, drejtuesi i automjetit, Artemisa Pera 24 vjeçe dhe 2 italian, 25 vjeçari Giorgio De Serio dhe një bashkëmoshatar i tij ende i paidentifikuar, humbi kontrollin duke përfunduar në kanalin ku niveli i ujit është të paktën 3 metra. Dy shtetasit italian ndodheshin në Shqipëri për të marrë pjesë në dasmën e mikut të tyre Besmir Kola, i cili drejtonte mjetin në çastin e aksidentit tragjik. Mediat italiane shkruajnë se 25 vjeçari Giorgio De Serio ishte pronari një kancelarie në Bari. Për mjetin tip BMW kulltonin 4 të rinjt, mes tyre dhe një afër me 29 vjeçarit. Policia e Shkodrës u njoftua nga banorët e zonës. Do të jetë mjekësia ligjore ajo që do të zbulojë nëse 4 viktimat kanë ndjekur nga plagët e aksidentit apo mbytja.